një djalë erdhi të bënte një selfie me mua dhe në fund u dashuru. Domethënë ai më dashuru me selfie? U dashuru me mua, jo me selfie. U dashuru se bëri thjesht një selfie. Ai u dashuru sepse më shikonte çdo ditë të bëj njëta kafe, domethënë e vinte ku pisha kafe unë vitën mbrapa me. Maybe she got the goal. Sorry, Zemër. Mirë se erdhe në Why Not. Po ishte të gu. Gëzuar. Ai gëzuar motor. Bush edhe një. Po ti bën? Po prizet. Po prizet. I'm so sorry, super çfarë do lil. Mbrit veten. Publicitet. Po të çetson pak.